Ashtu si lideri i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta edhe ministre e Integrimit Klajda Gjosha, përfaqësuese LSI në qeveri, është e mendimit se ngërçi politik i krijuar mes majorancës dhe opozitës duhet të zgjidhet përmes dialogut. Gjatë një interviste për Report TV, Klajda Gjosha e pyetur nëse e ka menduar LSI të mos hyjë në zgjedhje në rast bojkotit të PD, u shpreh se forca politike ku aderon synon të arrijet ende një marrëveshje me spalve për të shmangur këtë krizë ekstreme. LSI nuk e mendon këtë, mendon që duhet gjetur një zgjidhje me pa tjetër si me opoziton, ashtu dhe me një pjesë tjetër të majorancës në mënyrë që vendi të ketë stabilitetin e duhur dhe kjo besoj që është një interes të gjithve ne dhe të çdo qytetari. Ministri i Integrimit sqaron gjithashtu se në zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit do të jetë deputete në Tiranë. Patjetër që kur ne jemi me elektoratin, të gjithë ne shpresojmë për kryetarin ton për të qenë në krye. Por kjo nuk do të thotë që është diçka zyrtare apo se ne kemi marrë një vendim për të bërë Ilir Metën kryeministër. Gjosha sqaron gjithashtu për Report TV deklaratën e saj në Pogradec se Ilir Meta do të jetë kryeministër pas zgjedhjeve të 18 qershorit. Të shpresojmë që deri në shtator, tetor, ku do të jenë dhe muajt ku Shqipëria do të jetë detyruar të paraqesë dhe një raport se si ka qenë ecuria e reformës në drejtësi dhe e procesit të vettingut, deri atëherë ne realisht kemi diçka për të treguar gjithë vendeve anëtare. Zërat për prishje koalicioni nuk janë të vërteta, pasi marrëveshjes me Partinë Socialiste, LSI do t'i qëndrojë deri ditën e fundit me fanatizëm, konfirmon ministrja. Ndërkohë në kuadër të punës së saj të përditshme, Gjosha shpreson që krizës politike me vettingun t'i ketë ardhur fundi deri në shtator, kur Brukseli do të flasë me raportin e ndërmjetëm.